Mbledhja konstitutive e përbërës së rejtë të parlamentit të ullqini do të mbat me 26 mars. Kështu i deklaroj televizionit të uta, kryetarin Loron Rekic. Në rend të dite do të jetë verifikimi mandateve për këshiltare të rinë të cilit fituan në zjedit e mbajtura me 4 dytit 2018. Sa i përket zjedhjës së kryetarit të kuvendit, në tha se koha do të tregojë, a mund të zjedhet kryetari i parlamentit nëse arrihen negociatat për formimin e pushtetit të ri lokal, të cilat pritën të fillojnë javën e ardhshme. Atëherë në vazhdim të mbledhjes do të bëhet edhe zgjedhja e kryetarit të parlamentit të shpretaj. Pikë rënë e ditë që është verifikimi e mandateve të këshilëtarëve të ri, të cilin e kena me liqë, me majtë deri me 27-28, dhe më thonë në hakem saktu me 26 këtë mledhjit pas verifikimit të mandateve, me siguri nëse arrijet negociatat për pushtetin lokal, në më thonë nëse fidojmë negociatat, a besaj që prej javën tjetër do të me fidu negociatat, atëherë do të qojmë a do të zgjedhim kryetarin e parlamentit ajo, ose e vazhdojmë atë dhe pasaj në vazhdim të mledhes do të zgjedhim dhe kryetarin e parlamentit. Nre tha se ka raporte të mira me përfajsuesi të partive shqiptare, jenë bërë bisedime jo formale, por akoma nuk kanë pasur takime zyrtare për negociata. Si pas ti, të gjitha këto do të kryhen në afatin ligjor. Nuk është fidu ende me negociata sepse në parti kemë pas shumë punë edhe besoj që Nesër mama ka me qenë kryesia partijsa, cila do të caktojnë edhe kandidatin për kryetar të malit të zi. E, pastaj, e, me siguri ka me qenë të hanën shizit qëndrori partijs demokratike socialiste në Podgoric, edhe atëherë do me siguri do të vendosim edhe për ulqin edhe do të dhja fidojmë negociatet. Keni pas të izjen nga do një parti politike shqiptare? Unë me partit politike shqiptare, subjektet politike shqiptare, dhe më thonë jam një marlanje të mirë, të fjithu prej partis demokratike, pas taj prej unione demokratike dhe prej forcë, kështu që kem bisedu kështu, por jënë në rëzirtare, nuk kemi fjithu negociatat, do të fjithojmë me siguri shpejt, dhe më thonë mas të hanës anena do të fjithojmë, kështu që ndoshta ndoshtë të dikush benon që po zvaritin, ta nuk zvaritin, sepse në hakim afatin e, ligjor asisoj që në mundësën që të zgjedhin të zgjedhin kryetarin e, e parlamentit, pasaj edhe kryetarin e komunës. Shto që ju e dini edhe në jeni që më nëmi zgjedh për shumë dhe mas gjesht mujve zgjedh e parlamentari zgjedh kancelarka Merkel për shumë dhe në në Gjermani, do më thonë mas 6 mujë që kanë qenë zjedhet parlamentare në, në Gjermani. Kështu që në afatët ligjore, do t'i kërim gjitha punët, do të zjedhim kryetarin e parlamentit dhe do të zjedhim kryetarin e komunës. Në reki që vazhdojnë të jetë këm se kryetari i komunës duhet i takoj e pëdësës, për çka ka për krahje në fort të partisë? Këm jam edhe kryetari i komunës duhet me i taku partijës demokratike e socialiste si subjekt politik me imal në komunën e Ulqinit, kështu që edhe në kryesi është thonë që pa tjetër duhet me më caktu, duhet me i taku partijës demokratike e socialiste me qenë kretari komunës. Saj përket bashkimit të partive shqiptare për të formuar pushtetin e ri, të cilat kanë numrin e mjaftuashëm të këshiltarve, Nrekiç thot se ajo është një mundësi minimale, duke ditur se si funksionojnë ata në mesvetës dhe në asë një mënyr nuk do të aldan jashtë për dësën. Eksistën mundësie, por aja mundësi shumë minimale kështë që besaj dhe shpesaj që partit politike shqiptare dhe subjektet politike shqiptare nuk do të bëjnë atë punë dhe nuk do të lënë jashtë partin demokratike socialiste, sepse është natyrshme që partia demokratike socialiste të bëjnë koalicion me partit nacionale shqiptare. Po qëfar i pengon partit shqiptare të bëjnë së bashku, Nrekic ka një përgjigje të vetme, kja në ato rëthanat të cilat dirigjojnë, por një gjëtë të tjilë shprejtaj dhe shtonë se të gjitha partit shqiptare janë me partin demokratike të socialisteve. Nga rëthanat të cilët kanë qenë para dhe të cilët egzistojnë sët, është e parë mundëshës që partit politike shqiptare të bëhen banë së bashkë. Kështu që besoj edhe shpesoj, jam i bindur që subjektet politike shqiptare disa gjithë me thonë ato janë me partin demokratike socialiste. Dhe me thonë gjitha janë për me qenë kryetarë disa subjekte, po më nëjë janë që me marë timonin e ullheqës pushtetit lokal partije demokratike socialiste dhe antari partijës demokratike socialiste. PDS-ja është partija e cila është më e lidhur me Podgoricën e ka më lejtë të depërtoj atje, kështu që edhe mund të thithen investime kapitale të cilat planifikohen të bëhën në këte komunë. Duke unisën nga ja që ullqini e presin shumë projekte të cilat duhet të zhvidojnë, dhe Partia Demokratike Socialiste është me lidhur me partin, e, me qendrën gjithësisht me, me e, ministrin, zamens kryetarin e Partijisë Demokratike Socialiste në Podgoritës, edhe ma letisht e, dikush për i Demokratike Socialiste të kërënë në ta punë, sepse dojë subjekt tjetër politik. politikë. Kështë që e, ata mardhanje kishin me qenë shumë ata fëta për të mirën e qëtëtarë të ullëqinit, për zhvidhimin e ullëqinit, sepse negociatat janë që ullëqini të zhvidhohet dhe të, të jetat ma mungër, një kvalitet ma i mire jetës në ullëqin të jenë, sepse partit, partit subjektet politike shqiptare ato janë përshanjare me tjetërin, kështu që partia demokratike edhe gjatë periudës dy vjeqare që ka unë leqë, dhe më thonë këj koalicioni i gjerë, partia demokratike e socialiste ka qenë si amortizer i cili i ka, i ka balansu ata kundërshtimet në mës të këtyre partive politike shqiptare, së objekteve politike shqiptare. Në pyetjen tonë ashe vetën në kryet të komunës, ndhe ki që mbetet enigmatik, shprejhet që nuk e shovejten, por për këtë qeshtje do të flasim me vonë. curto vi, o momento duhor